Martohet njeriu më i pasur në Britani të Madhe, ja dhe foto nga dasma prallore. Olivia Henson është duke shërë Westminsteri dhe fustani saj nusëris me siguri që e përmbushi titullin e saj të ri. 31 vjeçaria, e cila punon në industrinë e qëndrueshme të ushqimit dhe pijeve, u martua me aristokratin miliarder në katedralen Chester në Angli, pas ditën e djeshme. Ai është duka i shtati i Westminsterit dhe një nga njerëzit më të pasur të Mbretërisë së Bashkuar me një pasuri prej 10.1 miliard poundësh. Për festimet, Olivia veshi një fustan dhe vello të dizenjuar nga Emma Victoria Paine. Fustani kishte një dizajn qëndisje që përfshinte motive lulesh dhe qëndisma nga velloja e stërgjyshes zonjës Henson rreth vitit 1880. Por duke sjell tradita të shoqit në lukun e saj, ku ajo vendosi edhe diademën e familjes të shoqit. Në ceremoninë luksoze morën pjesë edhe princi i Walesit, princesha Eugenia dhe shumë të ftuar nga mbretëria.